Për këtë vizit ka reaguar me njëherë lista serbe e cila ka pretenduar se parakalimi, siç edhe kanë cilësuar te Albin Kurtit me 10 automjete, me rreth 100 polic special, siç kanë thënë ata të armatosur, deri në dhëmbë në dritë e Kosovës, i ka shqetësuar serbet. Sipas tyre, shkuarja e Kurtit në veri kishte për qëllim destabilizimin e situatës në terren dhe nxitjen e tensioneve. Ky subjekt politik serb konsideron se ishte e qartë se me këtë vizit Kurti kishte për qëllim të provokojë reagimin e popullit serb dhe veten ta paraqesë sipas tyre si viktim për të përfituar si thon ata edhe ndonjë pojen politike apo vot për zgjedhjet e ardhshme. Ata kërkuan nga organizatat kompetente ndërkombëtare të reagojnë ndaj këtij që e quajnë provokim të popullit serb, që kësaj radhe thonë se u tregua i përmbajtur. Ministri